Mirë se ardhët prap, jeni me kanalin Paketa edhe sot po vazhdojna me një faqe të re me GG Drop. Këtu jam të bashku me Dionisin Përshëndetje. Edhe në GG Drop, cilën edhe ma herët fillim të viti e kena përdor, por i kthehemi për shini balancin që e kena me cilën kena me rreziku për sot, e kodi është i ri. Kodi është paketa, jap 7% bonus, veç e shkruani këto kur jeni do më për depozita, shkruani paketa apply dhe që shpesheni aktivizohet 7% bonus, edhe mas ne këto janë këtë mënyrat e pagesës edhe withdrawit që mundeni me lexu masanej. Çka po bëjna tash? Me që të balans që e kena të madh, Dionis, ti që shumë the se s'pe një foqën hiq, i raport shpeshe, E vërtet. tash ti tregoj një lloj case interesant. Është qitu, që kjo lista qëtë. Për shembull, hajde Retro shkojna- Vagban. hajde shkojna A Vagban. mos e Vagbani më ka thimu. Ah, okay. Mos unë si kam një punë me Vagban. mirë me Vagban. Hajde shkojna retro. Qëta janë kutia. Hajde, Okej. gjallë ma një për i shtyme. 2, 4, 6, 7, 21, ko kanë krejt për një dhe 21. 21. Sa, veç një, a? Veç një. Të jam ma Okej, shko me 7-shin. 7 shkojna. Ah, kesh kina hup, kesh fatë s'paske. Humbja e madhe. S'pe s'pe kuptoj. Ka interesant që kjo punë. Okej, shkojmë edhe një herë që të case, edhe pse e madhe. Jo, po shkojna me në një pak më të lirë, po qësoj kategorie, shkojna Magic ose Joker, shkojna Magic. Këto herë unë e zgjidhi. Hajde. 37, 25, prapë s'fitum, ama edhe një herë po du me qilë që të case. Shkojna qëto. 45, let's go, një fitim të paktën. Edhe një herë, edhe një herë, edhe një U, sa s'keni mirë që kjo, a. Shkojmë, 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 cëlla më në të në që kja. 79, let's go! Bravo. Okej, E pa shko mirë. veç një ma nalt. Mirë. Tash, shkojna ka case edhe normale, ai ka veç një lloj pak më i veçantë i Që case the rock. që është. Po, ama nuk ka ndonjë Shumë farë sa case, është interesant. shumë i vogël case. Shkojna gjejmë diçka tjetër. Okej, për shembull, çto e kom pas gjithë favorit. Masi kena hicat me balans të madh një herë pa e hop se lo. Battle Scarred, do më në këtë skinat i kena Battle Scarred me gritha, po prapë se prapë një na interesa vlefta. Kështu që A do më thonë ka shkojna- normal case. A? Me bo roll. Ka normal Po, roll. po, kështu po, me bo. po. Okej. Okej, shkojna e qelim 169. Shana diçka mirë. Qëre, edhe 5 herë ko me e. Oh my God! Del bile. Qa, jo, lefte ka kërë gjë. 82. 82. Pet prita me homa për laga, ma që shamujti me radhë. Me paro Crimson Wave. Po ngolëm keq për gjysë gati, pa gati heq. S'po di edhe njerë, nashta e qeli ma vonë, po jo ish i madh shumë case. Për me rreziku dy herë, masi nuk na shojnë herë të parë. Që do më në qëto ko case është shumë, kjo foshi ko case është shumë shtrajt. Factory New. Qëre këto, qëre këto. Ama, na e zgjedhëm kismet në një, që edhe shto janë, edhe shto janë shumë shtrajt. Që kjo Që do- thika, Ka kanë veç thika. po dhe, e, ama shumë shtrajt a vishëri. Shtrajt, shtrajt shumë. Shkojna gjejmë një dikon mes edhe kena qit filterin më në me përdor. Për shembull gjejna mes 43 edhe 104 bën qështu. Cover, ta po thu me shku me qit qëto? Me provojmë, qa konta? Me Hajde. të këshym skinat? S'ki qa i këshyr, pun fati. Jo, se ka të jepi. mira, ka të këqija, që ka shumë, s'ki qa i analizon këtë. A, pas ka shumë, okej, qel. Hajde. Legion of Mirë. Anubis 43 me humbje. Se deshti qëtë. Këshyrëm tjetër, yellow, red. Cëlla ngjyrë të pëlqen me shtimin? Shqip Gaming. Kuqe, a shkojnë atë kuqe. A, shtë janë tjeshme. A, që to Tjeshme janë. po me na ropa. Ma poshtë mos këshyr. Qare kjana kish kjella. ha. 1422 Battle Scarred. Okej, shkojna. Kejt skinat kuq, edhe neve na bjen një i kuq po çfare. Oj, ku kuqa. Ne shotgun. Okej, u kthym se ka një telefonat, s'ashtu e desht fort, kështu që po kthejna, ta shabojmë. E rritëm këto qyshka. Kthehëm, vazhdojna me çto case-at që unë i kam për qif. Edhe shito e kanë diçka të veçantë, ku më harru sa që kom puna. Po e kanë, hajde edhe çto për qelëm veç për qef. Që së më shanë edhe që kjo, mo nuk qeli për qefi. Okej, 15, një ma në ro me up. Hajde edhe një herë. Normale me zhurën, po një kum nol zhurmën ma herët ja nola. E kështu, shkojna me shtojt cilat. Zakonisht unë e ftoj. Qëtu, veç me qëtu, qëtu. Shkojna Jokerin. Hajde, pej 1 dhe 21, jape numrin. Shkoj me tresh një herë. Tresh. Humbje. Shpejt tjetërën që ashtu. Po. Hajde tjetërën. 10. 10 që Pet jo. Lebre. Që pse s'thash 11? Se di. Okej, që të su kapëm. Masi su kapëm të Jokeri. Hajde me vak ban për mu një herë shkojmë. Qëra? A, bre! Edhe një ka me qenë. Okej, shkojna Mesit. Ti, burr. Te provaj upgrade-in se kështu s'po maj kop na. Që edhe upgrade paska. En upgrade, ta na shto bërloga, më në mishti. Se ne këtë që e ki në 10. Që edhe që të dy të funit? Dy të funit, sa për na vën totali 107, prej ty me provojna 240. Tat, që është atë mirë e ka këtë animacionin. Se ka. Nuk e kapëm, o Dionis. Ta shi hopëm këtu? Okej, GG. E hopëm. Qa deshte? Restart. Restart. Qa deshte ti me tilona për S'ki qka. Shkojmë apet në rrezikin të madh, 102. Sa po rën? 102. 150. Shko me dorë, za. Ja, me çfarë. Hajt, nështë ka fat tu. Njëjtë. Ma, bre. A s'bën janë ndrohonën kësaj na? Ja, s'kan. Veç më nështë me arrit përqindjen me këto. Shumë pa lidhje. Balans. Shkojmë. Shtash max rrezik. Sa po bëjnë 212 Me për 350. 520. Ma 520. Okej. 38%. A, ja pe kopum një, ja s'pe kopum. burr. Fix. Prete të bëjna 40% që është. A më thonë du kam e shti pare halo. Ja, për me rrit përqindjen. A. Shkojmë. Shta është shumë e rëndësi me ko për ndryshe se shumë se s'ko që kena me fitu. Hajde. E, të lalu që. GG, GG, GG. Nuk Bravo, bre, bravo, bre, bravo, bre, bravo, bravo. Bukur, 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 bukur. Ta shkojna. Rëni jo që aty kthehem ma vonë. Apo thu me shku mi qelë që ata kejsa që po më pëlqen mu, që po pres për ty me bo diçka, me qelë në një. A pe ndjen që ki me fitu? Yes, forcë jam ka ndje. Veç Mos ta e e qelë, ndjeva që të hapjen e fund, as një sen tjetër s'po ndje sot. Okej, mos e qel pra. Ka dal, ka dal, ka dal. Kisha qelë edhe një herë këto, të da herë të mira. S'ka ardha? kom fitu. Po dhe kom fitu da herë të mira, po të shumë, mos po gjejmë. Qa po thu mes qësaj knife-it, glove-it edhe qësaj silver knife? Me shku me glow një herë me bru? A, shkojna me dorëza. Hopje që na kushton 199, jep na diçka të lutem. Dorëza po, Bojnë sa po jep. çfarë? Okej, hajde. Uuuu! U, GG. Bukur që shtu kur si Very good, very nice. Kur dorëza ti jam më gëzu ajo deri sa të më shet shtëpinë. Okej, ta shkojna me 50, 52, që i kena qelëm një prej qëtyme. 52. Që to, 55 nuk më nëm për pak, shkojna Magic, jap ma një numër, pe 1 dhe 21. 18. 18 dhe 18 i bjen 21, shkojmë që ta. Qaja. Që kja vi bjen. Ja, një ma ndjath. E sigur, 18, 19, 21, po mirë e ki. Shkojmë. Aj, sa po më najsam, po që, thi, kanë dy onë. Ko. Shkojmë e shohëm gjendjen. Gjendja momentale për na thët që është 830 diçka, 840. të më thonë nuk jena alon fitim, po qëtash me e bo një rrezikim të fort, shumë të fort, kishë mujt me qiti shka ndrit. Mos harroni, keni edhe një kod special që keni me gjetë për ku mundeni me aktivizu këtë për me bo spin, edhe mundeni me aktivizu të mon kodin këtë. Shkojmë që tash na me një rrezikim super të madh. Qëtu 550. Që të shkruajna 550, jo 55. Okej, qëra, përqindja është shumë e madhe. Përqindja është e madhe. A shkojmë? E provojmë. Përqindja është e madhe. Kem shansa të mëdha me fitu. GG! E, ce, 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 Ah, be. be, burr. Le, be, burr, le, bre, le, bre. Kraneta je losët? Ja, për renë, që së milon, dikun pedan, dikun s'pedan. Hec, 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 bre. Çfarë lefte ka, okej. Nësë të një, okej, nice. Ka edhe case battle dhe sene tjera, për jo, dini që s'jam më në për. Ja vlejnë vallajn. Unë jam për qëto me qëto me shti mi bo 100. O, e jo këtu. Që ato që dorza upgrade. Edhe ec me kop. Pa pak pak, bre. Ka me bo me qëto dorza? S'po di. Vesh me lanë mu All in. dërzu për thët, po dërzohem për thët, pelojna qëto me menu. Ja e rujna, ja e shesëm për balans, e vazhdojna videon e radhës, që mos harroni kodi paketa, ju jap 7% bonus edhe e keni një kod tjetër special që ju mundëson me hap wheelin. Kjo ke video e parë me Gigi Trap për këtë rikthimin që po e bajna, nëse mendoni që ja vlen me vazhdu alo, lejni like edhe koment, edhe vazhdojna. Faqe e mira, përgjithësi jo faqe e mirë. Subscribe po duhet me gjithqysh, qëllu- subscribe do të me bo gjithqysh. Po, duhet me qëllu pak ma i lom. Kështu që shihemi videon e radhës. Tung tung. Tung tung.